Marafon, erdi dita të zbulojmë gjërat më të bukura për ditëlindjen e Toptanit. Nisur nga një qendër tregtare më e madhe brenda qytetit, që ka hapësira për fashion, fëmijë, sport, ushqime dhe kënaqësi. Ndodhem te Premium Watches dhe të shikojmë cili do jetë aksesorimi preferuar. Hello, kam ardhur të më tregosh aksesorët, orat dhe gjithçka tjetër fashion për 2024. Tek Premium Watches and Jewelry mund të gjeni Sergio Takimi, Romanson, Fossil, Lerus, Seiko dhe brendin më të ri. Përmenda për Seikon, por ju nuk dini për Seikon që është një kompani që ka kthyer 143 vjet që prodhon vetëm ora cilësore për meshkujt e femra. Ju tregova aksesorët e mia të preferuar nga Premium and Watches dhe tani kalojmë direkt tek Armani Exchange. Dhe ja ku erdha tek Armani Exchange për të veshur veten time sa më. Atëherë këtu ndodhem te sektori i meshkujve për miqtë e mi nga Armani Exchange dhe është koleksioni më i ri ver pranver 2024. Shikoj shumë trende, por do t'ju tregoj për pak se cilat janë të preferuarat e mia. Pa harruar dhe gocat që më ndjekin dhe gjithmonë më pyesin çfarë trende ka këtë sezon. Siç e shikoni. Por tani do t'ju tregoj cilat janë të preferuarat e mia. Ti mund të quhemi veshur nëse nuk kam këpucët. Gjithë sektori i meshkujve këtu në të gjitha ngjyrat. Tani pa humbur kohë, po kalojmë tek Palmer, se më duan disa të brendshme për dhuratë. Ndodhem tek Palmer dhe të bësh shopping zë të thotë që mos blesh dhe durata për të afërmit e tu. Hello, si jeni? Dua të më tregosh të brëndshmet më të bukura në botë. Ndodhem këtu tek sektori i meshkujve, që më pëlqen shumë sepse është monokrom, një ngjyrëshe dhe nuk ka ato dizajne që mua më mbezdisin nëpër pizhame, por janë nga këto që i vesh dhe ndihesh shumë komod. Të brëndshmet që do më duan disa palë mua nga këtu, por pa humbur kohë kalojmë direkt te diçka që mua më pëlqen pafund. Atletet sportive, pra Skechers. Ndodhem tek Skechers dhe le të shikojmë sa këpucë, por edhe disa veshje sportive. Juve nuk e dini, por unë jam dy staban. Dhe Skechers kishe këpucë apo stafat për njerëzit si mua që vuajnë dhe lodhen. Dhe momentalisht që gjeni dhe me 50% deri në 50% ullje. I love them dhe do t'i përvoj direkt. Që këshu vendosa t'i marë këto streqet për palestër, që i gjemi dhe me ulljen, dhe këtë crop topin, por nga që e di që do bërtasi, se vetëm veshë dhe jo kuc, taram. Dhe sa po hoqa një sherf të madhë që do ndodhe në shpi nëse nuk do t'i sildhe ato. Unë me blerit e mi asa po mbarova, por wait, pjesa më e bukur tani fillon. Dhe si që po thoja, pjesa më e bukur një stani të Parki sapo ka filluar.